Harrojeni si thon bukur në Shqip nga Triksa. Donaldi pas ka bërë gafë të njëjtën gjë brenda Big Brother VIP Albania. Gafa Beatrix Ramosaj kur pyet si thon bukur në Shqip për shpërndar gjithandej në rrjetet sociale. Madje edhe vetë këngëtari a shtallur disa herë me llogarinë e saj në Instagram me veten e saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por jo vetëm Triksa, gafë të njëjtë pas ka bërë edhe Donaldi. Dhe na pas ka shpëtuar, një video është shpërndar gjatë qëndrimit brenda shtëpisë, ai dëgjohet duke pyetur si i thon Shqip, si a shtetit. Videoja është shpërndar në TikTok dhe radhën për meme tashmë e ka Donaldi. Thank you.